الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد الله لمدور فلنروم متن بريتين ديم ذا فالي كركويم Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush pas Allahut, i cili është një dhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi alayhi salatu wassalam është rob dhe dërguar i tij. Të ndërua vëllezër besimtar, gjatë hutbeve dhe xhumave të kaluara, kemi folur për një nga projektet më madhore në jetën e besimtarit. Madje është projekti më madhor, është qëllimi kryesor. Ajo është që besimtari të jetë vazhdimisht vepër mirë. Krahas asaj që duhet të jetë vazhdimisht vepër mirë, veprat e duhet të jenë cilësore, kualitative, qëndrueshme, dhe që ai vazhdimisht të investon në cilësinë e veprave të tij, po edhe sasinë e tyre. E për që kjo stabile dhe për të arritur kjo, kemi thënë se duhet të ndërtohet mbi një bazë të shëndosh, dhe duhet që trungu dhe degët e kësaj veprimtarie bëmirëse të ketë rënë të lëshuara thellë në zemën e besimtarit. Dhe tërë kësaj Allah Gjallahu Ala i ka dhënë një emër, e i ka thënë se është fjale e mirë. Fjale la ilahi illallah është a fjale sa mundëson të gjitha këto që i sekëm dhe shumë më tepër. Fjala që për këte dhe realizimin e saj Allah na krijoi neve dhe tërë atë që ka. Për këtë fjallë Allah Gjallahu Ala krej gjenetin, po e bërë edhe gjehnemin. Fjallë që me te zgjidhen problemet, qelin rrugët e shumë të tjera. Në kuadrë të kësaj të ndërua dhe zbesimtar, Allah në mundësën që edhe dhe primëtëria jonë të merë edhe për masët të shumë fishimit të shpërblimit në korat të saktuara. E dini se një dhe për e mirë në Ramazan nuk është një si kërsi jashtë Ramazanit. Ma dje në Ramazan është një natë që është me e vleshme se një mi muaj. Por nuk është Ramazani sezone e vetme ku besimtarët kanë mundësin e shumë fishimit e veprët e tyre. Ka dhe dhe tjera, e ku ne pikrisht jemi tashmë në hyrit të ditve të mëdha. Ne tashmë si pas kalendarit hënor të shpërngulis e pejgamberit sallallahu alaihi sallam, jemi në muajin Dhulqa'da, është muaj 19 i kalendarit hënor. Dhe pas ti vje muaj Dhulhijja, muaj 12. Muaj Dhulhijja është muaj haqjit, ku bëhet haqje, ku si vjet, do të ketë me të vërtet një haqj të i pazakonshëm, po Zotë Gjallahu Ala në mundsoft që viteve të tjera të bëhet si kur se ka qenë ma herët ma dje dhe ma shumë. Mirë po, në pamundësi që të shkohet në haqë, Zotë Gjallahu Ala në ka mundësuar që edhe në vendet tona, po edhe në këtë situatë pandemie, të kemë mundësi të shfrydzojmë ditë e shenjta të muaj Dhulhijja. Dhe ditë e para të muaj Dhulhijja janë ditët më të mira të vitit. Fillojnë nga e mërkureja e arshme, e vazhdojnë deri ditët e bajramit. Prandaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, nuk ka ditë më të mira, ku vepra e mirë të kallahu është e dashur dhe e shpëllyer, si kurse 10 dit e muaj Dhulhijja. Andaj, vazhdojnë pejgamberi alayhi salam, tha, prandaj, madhrojeni Allah në madhruar, përmendeni shpesh dhe thuani shumë la ilaha illallah. Prandaj të ndru vëzër, të jemi që shfrytëzojmë të dit, të pregaditemi e veçanish kur të vinë 10 dit Dhulhijjës, të shfrytëzojmë maksimalisht, në ibadet, në përkushtim, po edhe në dua dhe në lutje, që Allah Gjallahu Ala të ne përmirëson gjendjen, të na ruan nga këto smundje dhe infekcionit të ndryshme, që nuk u dihet fundi, dhe nuk dihet çfarë do të vinë të tjera, Allah na ruan nga shirri dhe probleme që ato shkaktojnë. Kemi shumë që ka të lutim Allah në manduar, pra nda jemi në prak të ditëve të mëdha, mos të jumbim këto ditë, mos të jenë ditë zakonshme, nga si janë të jash zakonshme,
prandaj të sillemi të tillë që e kemi kuptuar mesazhin hyjnor, respektojmë atë që Allah ka mënduar, duke e mënduar edhe ne, duke respektuar me ibadet më të veçantë, lexim të Kuranit, sadaka, mosh, namaz e të gjitha adhurimet e tjera. Dhe gjithashtu në anën tjetër është e kërkuar nga ne që gjithmonë të ruhemi nga mëkatet, gjithmonë të largohemi nga punë të këqija, e në veçanti në ditët e shenjta, sikur janë 10 ditë e Dhulhijhes. Gjithmonë mbetet e keqeja e keqe. Gjithmonë obligohemi të largohemi nga haramet, po në veçanti në ditët e madhërishme, sikur se Ramazani apo 10 ditë e Dhulhijhes, duhet që të jemi edhe më të mobilizuar karshi largimit nga punë të këqija. Fjalët e këqija, punë të këqija, sjellet e këqija, e çka do qoftë nga ato që Allah xhallahu ala nuk i don dhe Allah xhallahu i ka ndaluar dhe i urren. Allah na përmirësoj gjendjen tonë, na mundsoft Allah i manohet që këto 10 ditë ti përdorim, shfrytëzojmë tamam si duhet. Në adhurim, në përkushtim, në pendim, në bamirësi dhe në gjitha ato që është Allah i kënaqur. Mos të jemi të pavëmendshëm, mos të jemi të hutuar, nga se 10 ditë shkojnë shumë shpejt, ndërsa mundësia përfituar është shumë e madhe. Andaj mos të lejmë që të jemi të privuar për shkak të hutisë dhe pakujdesisë tonë. Allah na i fal mëkatet tona, na uzot në rrugën e drejtë. Andaj kërkoni falin nga Allahu, nga se Allahu është falës dhe është mëshirues. E kulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa tammut taslima la khairi khalqi llahi ajma'in nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Të ndërua vëllezër besimtar, në këto 10 ditë të fundit, 10 ditë para dua të them të muajit Dhulhijhe, ndodhin edhe gjëra të mëdha. Nga ibadetet e mëdha në këtë 10 ditë, sikur që përmenda, është haxhi, dalja në Arafat. Mirë po edhe ata që s'kanë mundësi, nuk kanë mundësi ta bëjnë haxhin si vetë, a që jemi shumica dërmuese muslimanëve, edhe ne mund të bëjmë Arafat. E si e bëjmë në Arafatin? Arafatin e bëjmë duke agjëruar ditën e Arafatit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka lavdruar në mos të madhe dhe na ka inkurajuar që ta agjërojmë ditën e Arafatit. Do të ditën që tani quhet nata e Bajramit, një ditë para Bajramit është dita e Arafatit, dita e 9 e muajit Dhulhijhe. Gjasë dita e 10 e muajit Dhulhijhe është dita e Kurban Bajramit. Prandaj ta agjërojmë këtë ditë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka premtuar se falen mëkatet. Falen mëkatet e vitit të kaluar dhe vitit të ardhshëm për atë që agjëron ditën e Arafatit. Në këtë ditë gjithashtu është edhe mundësia e thirrjes së kurbanit. Kush ka mundësi me thirr kurban dhe kush i ka punën për këtë nuk duhet të lënë anash, nga se është rekomandim fetar dhe në te ka shpime të mëdha. Prandaj edhe këtë vit Kryesia Bashkëislame organizon thirrjen e kurbanit dhe fton besimtarë që ta ndihmojnë Bashkëislame dhe të sigurojnë thirrjen e kurbanit duke bërë pagesën në Bashkëislame që të sigurohet thirrja e kurbanit në mënyrë të duhur dhe të shpërndahet në vendin e duhur. Allahu xhallahu ala mëson që angazhimet tona, sakrificat tona, punët tona të jenë gjithmonë në përputhje me atë që Allah është i kënaqur. Në rrugën e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Në frymën e fjalës së Allahut dhe udhëzimet e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Allah na përmirësoj gjendjen tonë dhe prapë po ju them të nderuar vëllezër në përmbyllje të kësaj hutbeje që të jemi të kujdesshëm me të gjitha ato rekomandime që na vijnë nga organet kompetente. Pavarësisht asaj se ndokush për ne a është i bindur apo nuk është i bindur. A i duket dhe një veprim i logjikshëm, apo nuk i duket i logjikshëm. Kjo që është e komplet tjetër. Mirë po përderi sa bëhet fjalë për siguri kolektive, për disiplin, ne duhet që t'jemi të parët nga ta që dëshmojmë disiplin dhe koreksin në këtë aspekt. Nuk duhet lejuar që për asë një shkas, edhe më dvoglin qoftë, ndokush të shvizën rastin, majdhe të keqë përdo rastin, dhe që të konsideran se ritualet fetare janë me rrezikshmëri të lartë në përhapjen e virusit. Ne vim xhami, falemi si duhet, respektojmë distancën, mbajmë maskat tona
dhe gjithë ato që duhet të respektojmë për pastërti mos të flasim, nga se kemi kusht të pastër të himnë në gjami e të tira me radhë. Të dëshmojmë se kurse e cekë edhe para gjumas një qytetari, një disiplin, ma djemë bi gjitha, të dëshmojmë atë që nga kam su Allah dhe pejgamberi alaihi sallam timit të dobishëm, si kur që ka thënë Muhammedi alaihi sallatu wa sallam, se besimtari më i dashur të ka Allahu, atë që Allah dhe në më shumëti, është ajë që u bën njerëz dhe dobi më shumëti. Besimtar nuk din tjetë i dëmshëm, ajë din tjetë i dobishëm, dhe kjo dobi e ti shkanë duke ushtuar vazhdimisht dhe duke manifestuar në format të ndryshme. Të jemi të këtijë të ndërlozër. Në çdo aspekt, edhe në ruajtjen e sigurisë, edhe të shëndetit, edhe të pasurisë, edhe çka do të qoftë, të dëshmojmë se mësimet tona fetare, xhamia tona dhe gjithë ato që kanë të bëjnë me fenë tonë dhe kulturën tonë realisht janë në shërbim të njerëzimit dhe në shërbim të shëndetërimit. Allah na ndihmoft, Allah na përmirëson gjendjen tonë dhe na uzot në rrugën e drejtë. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون محمد رسول الله